e dashur sa dje. Nuk e di se çfarë ka ndodhur me mua. Në moshën e Krishtit, unë të bëhem kaq i papërmbajtur në shfaqjen e ndjenjave të mia. Mjafton të qëndroj pagës në vetmi e t'jepe i tëri pasteje. Kurse, kur jam me shokët, nuk e kam mendjen në muhabetin e përgjithshëm. Më thonë se pas kam ndryshuar kaq shumë sa nuk njihem. Unë nuk kam qef të ndryshoj natyrën time e dashura ime. Ata e dinë historinë time me ty dhe gabojnë gjykimet e tyre. Unë ju jap të drejtë. Diçka ka ndodhur. Në mesditë të jetës, dashuria qënë ka çuditshme. Unë dua në këtë qast të jem me ty. Ti të rrish kashimeje, të flasësh, të qeshësh, e diti se sa shumë më pëlqen që e shejote. Natyra e njeriut është e dyfisht e dashura ime. Unë, në tregime e njërësha, jam shumë i përmbajtur, apo jo? Edhe në shkrimit e dashurisë jam i përmbajtur. Po kur nisë të të shkruaj ty, e humë gjakftotësin, arma e shkrimeve të mija. Po pse valë? Kjo si shduket është merita jote. Unë në përgjësi kur nuk kam hapur sytë rrugve pas fustaneve, po tani i kam byllur fare. Kudo, vetëm ty të shoh. Letra më e dashur është një shprehje qastit. E sikur ne t'i shkruanim letrat e t'i mbanim pa i dërguar qoftë edhe një ditë, do t'i grisnim e do t'thonim me vete, po çmarr zgjera pas kemi shkruar. Të treja letrat që t'kam nisur para kësaj, kanë plot marrëzira. Se, shpirtërisht, nuk kam qenë shumë mirë. Po, mos u mërzite dashura ime. Njeriu duhet të ketë edhe çaste marrëzie. Ose do të na mbyste monotonia. Duhet zbavitemi me ndonjë letër me nuanca anormale. Njerëzit zakonisht më e dashur në këto letrat e dashurisë kanë qef të bëhen ose Hamlet, të tregojnë se vuajnë e sa janë të mërzitur nga bota, ose të bëhen si xhaxhallar të urtë me shprehje plot didaktik. Ti mësojnë vajzat të mos bien gabime. Ata, kur flasin me vajzat, i vënë më shumë rëndësi intonacionit të zërit, gjesteve elegante, duke e harruar vetë natyren e tyre. E dashura ime, unë sot gjithë ditën kam jetuar me ty. Ecja në rrugë, isha me ty. Shkoja në kafe, isha me ty. Shkoja në bibliotekë, isha me ty. Po që po thosha me vete kjo lanete? Është mirë kur të duan, apo jo? Po jo, kur të duan se në bashkojnë zakonet dhe afërsit krajnore. Kur të duan krejt ndryshe pa regula, a here mund t'jesh e lumtur e dashur. Unë nuk kam qef të nduan me regula. Unë kam qef kështu. Nuk e ndjen vetën mirë një ditë. E thua, bo, më mërzite, dritoro. Sot nuk të dua, nesër mund të dua. Mushtuk tani nga sytë. Qastët të tila, ka apo jo? Kështu e dashura ime, nuk më ke thonë as një herë, po unë ka patur raste që qastët të tila të shkurtra, fatmirësisht i kam luhatur. E di që këto janë në natyren e njeriut, prandaj as jam mërzitur fare. Po mos luhatja të tila qaste, unë nuk do të desha, edhe nuk do të martohesha me ty. E dashura ime, në dorës nuk kam shkuar për të pyetur atë shokun tim se çfarë bëri me syzet që kam porositur për ty. E kam marrë sa herë në telefon, po ka qenë me leje dhe nuk më ka dalë. Ndërsa për librin, me tregime kam pyetur në shpinë botuese dhe më kanë thënë se së shpejti del çarkullim.
Ky është libri i katër që po e botoj, më i vështiri dhe më i ngatruari. Ky pesti, me vjersha që po e përgatis, zbesoj të ketë fatin e tregimeve. Në vjersha e dashura ime jam terrenin tim dhe di të orientohem. Kam lecuar dje Dostojevski. Edhe më kalon pa gjumë me tipat dhe figurat e ti të tmershme. Një burë tërë natën, mendon para qivurit të gruas së ti që ka vrar veten, për edhe kësaj shkruhet edhe tregimi. Ka një moment ta dashën. Burin e kanë ftuar një njeri në duel, për para se ky të martohej. Ai refuzon, nuk pranon bëj duel. Të gjithë e quajnë frikacak. E pas shumë situatash në tregim, as gruaja nuk e dashuron më atë. Ai është shtrirë po fle. Ajo merr revolverin dhe ja vën në tëmbth dytën e hekurt. Ai hap syt, e shikon me qaftësi dytën dhe i mbyll prap. Gruaja tronditet. Për herë të pare kupton se ky nuk është më frikacak. Po si është e mundur të refuzoj një duel? Të refuzosh duelin, thot ai, kërkon më shumë burëri. Me të vërtet, është një tregim i fort. Gjyna që ti nuk e lecon dot. Kështu, moja dashura ime, mjaft griva, po e mbyll letrën, të puth dritëroj. 19.8.1964